Përshëndetje vëllezër dhe motra. Jemi kaq falënderuar që kemi këtë mundësi, një mundësi tjetër që Perëndia na ka dhënë për të mbledhur së bashku për të adhuruar. Dhe ju ftoj të adhurojmë së bashku pikërisht Zotin dhe Shpëtimtarin tonë, i cili është sovran, është i urtë dhe është gjithashtu i mirë. Dhe Psalmi 105, vargjet 1 deri në 5 na kujtojnë: O jepini falënderim Zotit, thërrisni emrin e Tij, bëjini të njohura veprat e Tij mes njerëzve. I këndoni atij, i këndoni lavdërime atij. Flisni për të gjitha çuditë e tij. Lavdëroni në emrin e tij të shenjtë. U gëzof zemra atyre që kërkojnë Zotin. Kërkoni Zotin dhe forcën e tij. Kërkoni fytyrën e tij vazhdimisht. Mbani mend çuditë e tij që ai ka bërë. Mrekullitë e tij dhe gjykimet e gojës së tij. Amen. Psalmisti na fton që t'i japim falënderim. Dhe na kujton disa arsye pse duhet ta falenderojmë Perëndin çdo ditë. Për shkak të emrit të Tij, për shkak të veprave të Tij, për shkak të çudive të Tij, për shkak të fytyrës së Tij që ai në fakt tregon prezencën e Tij, jo me fytyrën e Tij, por me frymën e shenjtë që banon në ne. Çuditë e Tij, mrekullitë e Tij, të cilat i njohim dhe i shpallim. Dhe ka shumë arsye pse ta falenderojmë Perëndin. Për ta falenderojmë për dashurinë që ka treguar ndaj nesh. Ju ftoj që të ngriheni dhe të bekojmë këtë Perëndi të shenjtë. Ai është i mirë, është
Jetoj një jetë e cila ishte pa mëkat. Dhe me dëshirë, me vullnet e tij shkoi në kryqin e Kalvarit. Për t'u derdhur, për t'u ofruar si ofertë përpara Perëndisë, për të bërë vullnetin e Perëndisë. Ndër që mëkati të mos kishte më fuqi mbi ata që do besonin në emrin e tij. Dhe të tretën ditë ai u ringjall për shkallën që ai është sot. Për që ka fuqi mbi mëkatin, mbi vdekjen, mbi gjithçka. Dhe vjen qoftë atij. Dhe konsiderojmë këtë kryq të Perëndisë. Ndërsa Lazari kishte vdekur dhe Zoti bashkë me dishenjët e tij shkon në Betani dhe
Marta, një nga motrat, e Lazarit I del atij përpara dhe I thot, me qoftë se ti do të kishe qenë këtu më përpara, ai do të jetonte, nuk do të kishte vdekur. Por I di thot që gjithçka që ti mund të kërkosh Perëndis, ai do të ta japë. Sepse Jezusi thot, ai do të ringjallet. E di që do të ringjallet në ringjalljen që do të vijë. Dhe Jezusi thot në vargjet 25 dhe 26, unë jam ringjallja dhe jeta. Ai që beson në mua, edhe sikur të duhet të vdes, do të jetojë. Dhe ai që jeton e beson në mua, nuk do të vdes kurrë për jetë. A e beson këtë? Pra ishte pyetja për Marta. Marta thot, po, besoj. Besoj që ti je Mesia, Krishti. Ti je biri I Perëndisë që duhet të vinte. Dhe kushto që ka besuar, një lloj si Marta besoi, te ky Jezus, te ky Mesia, te ky biri I Perëndisë, jeton dhe nuk do të vdes kurrë për jetë. Dhe ta adhurojmë atë, sepse ai është ringjallja dhe jeta. Ndërkohë që oferta do të kalojë në krahun tuaj, jemi falënderues Perëndisë që ka siguruar për gjithë këtë kohë, ndërkohë që ndoshta keni mbledhur oferta gjithë këtë kohë, jeni gati tash për të dhënë. Nëse keni harruar, nuk ka problem, do të kemi mundësi në vazhdim, në javën e vazhdim ta bëjmë këtë. Por le të bekojmë Perëndin me gjithçka që ai na ka dhënë, me gjithçka me të cilën ai na ka bekuar, dhe le ta falenderojmë, le të jemi falënderues për këtë Perëndi bujar.
dhe jeta për shkak sepse ai jeton, ne gjithashtu jetojmë. Ju mund të uleni. Se vini vëllezër dhe motra, është kaq gëzim që të mund të mblidhemi së bashku për të adhuruar Perëndin tashmë, edhe duam të mirpresim çdo që mund të jetë për herë të parë, unë nuk shoh që të jetë dikush për herë të parë. Kështu që le të vazhdojmë një herë tek lajmërime. Neve do tashmë kemi mundësinë që të mblidhemi së bashku dhe do të vazhdojmë të kemi mbledhjen tonë së bashku këtu. Por gjithashtu do të jemi të transmetuar direkt live në Facebook dhe më pas do të kemi videon e hedhur në YouTube për ta parë gjatë javës. Ju kujtojmë që të vazhdojmë të lutem që Zoti të hapë zemrat e njerëzve ndaj Ungjillit, sepse ne si njerëz jemi krijuar për lavdinë e Perëndis. Dhe vetëm përmes besimit tek Ungjilli i Krishtit, ne dimë që njerëzit mund të shpëtohen, dhe ata mund të jenë të drejtë me Perëndin, para Perëndis. Ju kujtojmë për studimin e veçantë që bëjmë çdo të diel në orën 5 në Facebook, si na drejton Perëndia. Kemi mësimin e fundit dhe javës tjetër do të fillojmë me mësimin e ri dhe ju kujtojmë që nëse keni pyetje apo komente gjëra të tilla t'ia dërgoni Gencit dhe ai do t'i adresojë ato në këtë seancë sot. Ju imprajojmë që të vazhdoni takimet e grupeve të vogla, të vendosni vetë ju midis grupeve se si do t'i bëni takimet, por të vazhdoni të kulmoni në të mbledhurit së bashku. Gjithashtu sot do të kemi takimin e lutjes, që siç ne kemi çdo të ditë të fundit të muajit, për mënyrën se si do të takoheni dhe për orën kur do të takoheni, vendoseni vetë ju mes grupeve, por ju lutem bani mend të mos e lini pasdore të mbledhurit së bashku për të lutur. Ju kujtojmë për drekën e përbashkët dhe për darkën e Zotit. Në përgjithësi në fillim të çdo muaji, në parë të çdo muaji ne kalojmë ham një drakë së bashku si kish. Këtë nuk do ta bëjmë javës që vjen, por do të kemi darkën e Zotit. Kështu që vani parasysh që të vini. Dhe ju imprajojmë që të merrni pjesë. Ju kujtojmë gjithashtu për këshillimin biblik, nëse ju vet apo nëse njihni persona të cilët kanë nevojë për këshillim nga Bibla, ju lutem flisni me Gencin dhe ai patjetër do të jetë i gatshëm për t'ju ndihmuar. Le të kalojmë tek leximi i shkrimit, nga Gjoni 15, vargjet 1 deri në 19, dhe për nderim të shkrimit ju lutem le të ngrihemi në këmbë. Unë jam hardhia e vërtet, dhe ati im është preshtari. Çdo shermen që nuk jep fryt në mua, ai e heq. Kurse çdo shermen që jep fryt, ai e krahasit që t'i jap edhe më shumë fryt. Ju tashmë jeni të pastër, për shkak të fjalës që ju kumtova. Qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju. Sikurse shermendi nuk mund t'i jap fryt nga vetja, por qëse nuk qëndron në një hardhi. Ashtu as ju, nëse nuk qëndroni në mua. Unë jam hardhia, ju jeni shermendët. Kush qëndron në mua dhe unë në të jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Në qoftë se ndokush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë si shermendi dhe thahet. Pastaj i mbledhin, i hedhin në zjarr dhe digjen. Në qoftë se qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Në këtë është përluftuar ati im, që të jepni shumë fryt. Dhe kështu do të jeni dishepujt e mi. Sikurse Ati më ka dashur mua, ashtu edhe unë ju kam dashur juve. Qëndroni në dashurinë time. Po të zbatoni urdhërimet e mia, do të qëndroni në dashurinë time. Sikurse unë i zbatova urdhërimet e Atit tim dhe qëndroj në dashurinë e tij. Këto gjëra ju a kam thënë që gëzimi im të qëndrojë në ju dhe gëzimi juaj të jetë i plotë. Le të lutemi, ju mund të uleni. Ati dashur Perëndi Zot, vim përpara Tejo duke të ta adoruar dhe duke të adhuruar
se ti e Perëndia I vetëm, I vërtet, e Perëndia I gjallë. Ty do takon e gjithë lavdërimi, ty do takon e gjithë nderimi. O Zot, na fal neve njerëzit, të cilët ti na krijove për lavdim tënd dhe për të adhuruar ty, Perëndi. Na fal mëkatin tonë, Zot, na fal Perëndi, rebelimin tonë. Zot, I kaq falenderues ndaj teje që ti sigurove një rrugë që të na shpëtoje nga mëkati ynë. Sigurove një mënyrë që ne të mund të drejtoheshim me ty. Dhe kjo gjë është vetëm në anë të Krishtit, vetëm në anë të Ungjillit. Perëndi, unë lutem Zot për kishën tonë të Hirit, që ne o Perëndi të jemi dëgjues të mirë të fjalës dhe bërës të mirë të fjalës. Unë lutem Perëndi për vendi rreth rrotullt ku ne jemi dhe në zonat ku ne kemi shoqërinë tonë, familjen tonë, të afërmit tonë. Unë lutem Perëndi që ne të jemi dritë dhe krip për të ndarë Ungjillin me këta njerëz. Unë lutem Perëndi për vendin këtu ku jemi te komuna e Parisit. Të lutem o atë që ne të ndajmë fjalën e vërtetë, dhe të ndajmë Ungjillin me të gjithë njerëzit, dhe të ndriçojmë në këtë vend. Perëndi, unë të lutem për kishat e Shqipërisë dhe në anën tonë botës. Sidomos në këtë periudhë, por edhe në çfarë lloj kohe, Perëndi, ne të ndriçojmë dritën tonë dhe t'i tregojmë botës për ty. Unë të lutem për Shqipërinë dhe për drejtuesit tanë. Fjala jote na mëson që ne të lutemi për ta. Perëndi, unë lutem për ta, për mençuri dhe për vendime të drejta. Dhe gjithashtu unë lutem Zot që ata të vinë të njohin ty dhe të kuptojnë se kush është Zot mbi zotëra, kush është mbret mbi mbretëra. E ky je ti, o Perëndi. Unë të lutem që drejtësia jote dhe hiri yt, o Zot, të vazhdojnë në këtë kohë, Perëndi. Ndërsa ne jemi një kohë që duket e pasigurt, një kohë që ka shumë sfida, ne dimë Perëndi që ti mbetesh I njëjtë, dhe ti je siguria jonë, dhe ti je shkëmbimi. Lutem Zot që zemrat tona të gjejnë shtret tek ti. Perëndi, unë të lutem për kohën e vazhdim, për fjalën e Zotit që do ndahet, dhe të lutem Perëndi që ne të kemi vesh për të dëgjuar dhe sy për të parë mrekullitë tua. Perëndi, unë të falenderoj edhe një herë për gjithçka që ti je, për gjithë veprën që ti ke bërë për ne. Dhe falenderoj o Zot që ti je Perëndi I gjallë dhe veprues në jetën tonë. Kërkoj të rakton, në emrin e Krishtit të lutem. Amen. Shëndetje gjithëve, shëndetje nga gjithë që po na ndiqni nga Facebooku. Është gjithmonë gëzim që ne mblidhemi si popull I Perëndisë për të adhuruar Perëndin, për të artësuar emrin e Tij, por në mënyrë të veçantë ka një kuptim tjetër I këtë kohë që ne po mblidhemi. Është hera e parë që ne po mblidhemi zyrtarisht si kish. Gjithsesi takuam një grup herën e kaluar. Dhe ndërkohë që unë falenderoj gjithsesi për ju që keni ardhur në këtë takim dhe vendosur të vini. Sigurisht ne nuk paragjykojmë asnjë tjetër në lidhje me faktin që nuk kanë zgjedhur që të vinë. Urdhërimi për mos lënë pas dorë të mbledhur së bashku është një urdhërim që I është dhënë Kishës, edhe të cilin në atë kohën e tij të përshtatshme, pra në atë kohën kur e gjykon të arsyeshme në midis tij dhe Perëndisë, midis saj dhe Perëndisë kur do të vi. Ne nuk duam të shtyjmë asnjëri, pra nuk duam që të detyrojmë ndonjë të vi të ndjerë I nderuar, por të vi vërtet I sigurt me besim të Perëndia dhe të adhuruar Perëndin. Kështu që dhe ju që nuk jeni këtu, pra që po na ndiqni nga ekrani, jemi gëzuar që mund ta ndiqni dhe mund të adhurojmë Zotin përsëri së bashku. Le të them tani vëmendjen tonë te fjala e Perëndisë. Pyetja dase më e rëndësishme që është për çdo krishter, dhe në fakt duhet të jetë për çdo krishter, është pyetja si të rritemi si krishter. Si të bëhemi të krishter të përsosur, të plot dhe pa asnjë mangësi. Si të bëhemi të krishter që po rriten në çdo aspekt të jetës, pra në çdo drejtim të jetës. Dhe në këtë kontekst, si shikojmë neve vështirësitë, sfidat, si shikojmë problemet, provat të ndryshme që ne hasim në familje, në shkollë, në punë, në marrëdhëniet tona, si shikojmë faktikisht sfidën e jetuarit përpasere që ne
themi të situuarit jetorit në këtë vend. Pra si shikojmë vështirësitë, sprovat që mund të jeni ju duke kaluar tani. A përpiqeni të gjeni çdo lloj mënyre të shpangni ato, çdo lloj mënyre që t'i hiqni qafe, pra gjeni rrugë të shkurtra për t'i kapërcyer ato, apo ankohemi në mes të vështirësive? A i shikojmë vështirësitë si një qëllim i mirë i Perëndis në jetën tonë? Pra si shikojmë ato? Pra si përballemi me sfidat? Çfarë po bëjmë? Si po veprojmë? Po, pastaj një pyetje tjetër e rëndësishme në jetën e krishterë është: a duket sikur lutjet tona shkojnë në dëm? Pra, sikur nuk kanë asnjë vlerë. Pra, në fjalë tjera ne lutemi dhe duket sikur nuk marrim asnjë lloj përgjigje për to. Edhe ju mund të keni pyetur veten tuaj, pse ndodh kjo? A jeni ju një krishter i qëndrueshëm, i besueshëm dhe që po rritet? Si mund të jeni një i tillë? Pra si mund të jeni krishter që gjithmonë po rritet? Çfarë e karakterizon jetën tuaj të krishter? Çfarë e karakterizon jetën tuaj të krishter? Pra si mund të jeni një i krishter i tillë që mëson nga Perëndis? Pra si të rritemi? Si të shikojmë situatat që ne jemi, që po kalojmë apo që ndodhemi në një mënyrë të tillë që mund të rritemi dhe mund të jemi krishterë të frutshëm për Krishtin dhe për lavdinë e Tij. Dhe një pyetje tjetër e rëndësishme është: pse Perëndia në fakt i lejon vështirësitë në jetën tonë? Këto janë të gjitha pyetjet e rëndësishme që Jakobi, kapitulli 1, vargu 1 deri në 12, na ndihmon edhe për t'ju dhënë përgjigje. Kështu që çfarë do të bëj unë, do t'ju ftoj të lexojmë së bashku nga Jakobi kapitulli 1, vargu 1 deri në 12, edhe do të lexojmë nga ekrani. Është një përkthim në fakt i ri që ne një pjesë prej nesh nga Kisha dhe disa që punojmë së bashku në një përkthim të ri. Dhe le ta lexojmë Jakobi kapitulli 1, vargu 1 deri në 12. Jakobi, sklavi i Perëndis dhe i Zotit Jezu Krisht, të 12 fisëve që janë diaspor, përshëndetje. Konsiderojeni gëzim të madh, o vëllezërit e mi, kur të ndeshni sprova të çardhëllojshme. Duke ditur se provuarit e besimit tuaj prodhon qëndrueshmëri, dhe qëndrueshmëria le të realizojë një punë të përsosur, që ju të jeni të përsosur dhe të përplot, pa qenë të mangët në asgjë. Por nëse ndonjëri nga ju i mungon urtësia, ta kërkoj nga Perëndia, që ua jep të gjithëve bujarisht dhe pa qortuar, e atij do t'i jepet. Por të kërkoj në besim, pa dyshuar asgjë, sepse ai që dyshon i gjet në dallgë deti, që tundet e hidhet nga era. Në fakt ai njeri të mos pandesë do të marrë diçka në Zotin. Sepse është njeri me dy mendje, i paqëndrueshëm në të gjitha rrugët e tij. Tani vëllai shtresës së ulët të krenohet në lartësimin e tij, ndërsa i pasur në uljen e tij, sepse do të kalojë si lule e barit. Se dielli u ngrit bashkë me të nxehtit dhe thau barin. Lulja e tij ra dhe bukuria e pamjes së vet u prish. Kështu do të venitet edhe i pasur në udhëtimet e tij. Luma i një që i qëndron sprovës, sepse duke dalja provuar do të marrë kurorën e jetës, të cilën Perëndia u premtoi atyre që e duan atë. Amen. Kjo është e Perëndis për ne sot, dhe lutem para se të shkojmë në video. Padre dashur fillor, ne të falenderojmë për fjalën tënde, falenderoj që është plot, është e mjaftueshme për çdo situatë, për çdo rrethana, dhe falenderoj që të gjejmë gjithë urtësinë tënde të shëruar në të. Por në saj ne mund të njohim jetën ty, mund të njohim rrugët e tua, mund të njohim vullnetin tënd, çfarë të pëlqen, çfarë nuk të pëlqen ty. Edhe atë dashur, lutemi që sot për ne saj të na flasësh, të na flasësh në mënyrë që vërtet na mëson, na vin, na ndreq, na rrit në shëndëri, që ne të jemi të përsosur, të shishtë të pajisur për çdo vepër të mirë të lavdinë tënde. Na fol Zot, na zbuloj lavdinë tënde. Ne jemi të shmuar për lirin tënd të dashur, të lutemi. Amen. Mirë, mesazhi që ne gjejmë në fakt në këto vargje është që ne duhet të mirëpresim provat me gëzim, sepse Zoti ynë sovran i lejon provat në jetën tonë për rritjen, maturimin tonë shpirtëror dhe për bekimin tonë të përjetshëm, si dhe për lavdinë e Tij. Në fakt, jo të kujtoj pak mesazhin e gjithë të Jakobit, shumë shkurt, cila është tema e kësaj letre. Besimi i vërtet shpëtues është një besim i gjallë dhe veprues, siç thuhet tek Jakobi 2:20.
besimi pa vepra thot është i vdekur. Kjo letër na ndihmon edhe si të zgjidhim problemet, edhe si të përballemi me to në një mënyrë që e nderon dhe lartëson Perëndin dhe që ne mund të rritemi si krishterë. Pra në thelb kjo letër përmban 6 teste kryesore për të dalluar nëse besimi ynë është i vërtetë, ja, është një besim veprues. Dhe mesazhi tham që ne gjejmë të këto vargje është pikërisht që sapo ndava me ju, por pikërisht në vargjet 2 deri në 19 ne gjejmë 5 përbërës të gëzimit në mes të sprovave të shumëllojshme të besimit. Pra në thelb po na thot Jakobi që ne duhet gëzohemi në mes të sprovave të shumëllojshme, gëzohen në arsyeën e tyre, gëzohen në rezultatin e tyre, gëzohen në burimet e Perëndisë, gëzohen në qëndrimin e drejtë në mes të tyre, dhe gëzohen në shpërblimin e sprovave të durimit. Në fakt, ne kemi parë këto vargje para disa javësh, kemi parë kryesisht vargje 2 deri në 4, edhe sot fakt do të kthehemi për të parë vargje 5 deri në 12. Edhe do të shikojmë shkurtimisht 2 përbërësit e parë të gëzimit, shkurtimisht, pra A dhe B, dhe pastaj do të ndalemi te 3 përbërësit e fundit të gëzimit në mes të sprovave të shumëllojshme. Le të ndalemi si fillim te përbërësi i parë, gëzohu pra në mes të sprovave të shumëllojshme. Kjo është para thota Jakobi në vargun 2. Edhe vini re një sër gjërë që unë do t'ja kujtoj, sa për të rifreskuar ju dhe për të futur në kontekstin e këtyre vargjeve. Së pari, ne shikojmë që patjetër që besimtarët do të ndeshen me sprova të shumëllojshme, sprovat janë pra në fjalë tjerë të pashmangshme. Asaj së dyti, sprovat janë të shumëllojshme, thotë Jakobi, ose që kemi këtyre të çfarëdallojshme. Pastaj ne shikojmë që sprovat janë një mundësi e mirë. Pra le të shohim sprova si një mundësi që na jep Perëndia për të rritur dhe për të forcuar në besim dhe karakterin ton shpirtëror. Pastaj ne duhet i presim në thelb, siç thot Jakobi, na urdhëron madje të presim ato me gëzim. Konsiderojeni gëzim të madh o vëllezër kur ndeshni sprova. Pra ne duhet i shikojmë sprovat me gëzim të pastër, tërgëzim. Gëzim të tillë që nderon Perëndin dhe që ne shikojmë që është Perëndia në mes tyre duke na rritur dhe duke na forcuar. Madje Apostulli Pavli na kujton neve te para Thesalonikës 5:18 për çdo gjë falenderoni thot sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju. Pra jemi të gëzuar çfarë po bën Perëndia në jetën tonë dhe jemi falënderues madje edhe për vështirësi. Dhe së fundi, sprovat mund t'i presim me gëzim vetëm besimtarët. Rini re që këto fjalë janë drejtuar besimtarëve, konsideroni gëzim të madh o vëllezër të mi kur ndeshni sprova. Kështu që vetëm besimtarët normalisht mund të shikojnë dhe sprovat me gëzim, me tërgëzim, siç thot Jakobi. Tani, pyetja ime para se shkojmë tutje, si shikoni ju sprovat? Si po shikoni gjërat që ndodhin në jetën tuaj, apo shikoni si mundësi që janë dhënë nga Perëndia për ju për të rritur, apo po shikoni një mundësi si të dilni sa më shpejt prej tyre dhe të hiqni qafë ato. Pra i shikojmë ato siç na thot Jakobi, siç na thot Perëndia përmes Jakobit. Ai më presim me gëzim, pra me falënderim këto. Dhe ai na jep faktikisht 3 arsye kryesore për arsyeën e gëzimit. Pra ne do ndeshemi patjetër me sprovat, por cilat janë arsyet që ne duhet të gëzohemi. Së pari gëzohu për arsyet e sprovave të shumëllojshme, thot Jakobi, dhe arsyeja thot duke ditur se të provuarit besimit tuaj prodhon qëndrueshmëri. Pra Jakobi po thot që sprovat janë të ushtruarit e besimit ton. Siç ne ushtrohemi duke u ngjitur në një mal, ashtu përmes sprovave ne ushtrohemi. Perëndia na ka dhënë për të ushtruar, për të forcuar besimin ton, për të skalitur qëndrueshmërinë tonë dhe besimin ton tek Perëndia dhe rritjen e karakterit ton pra në jetën tonë shpirtërore. Pra kjo është arsyeja e parë. Pastaj në vargun 4 gjejmë përbërësin e dytë të gëzimit në mes të sprovave, dhe ai thotë gëzohuni për rezultatin e sprovave të shumëllojshme. Dhe cili është përfundimi i arritur për shkak të mënyrës se si ne i shikojmë, ose kur shikojmë sprovat me gëzim, cili është rezultati, thot
Jakobi, pra ai rezultat i këtij urdhërimi që ai na ka urdhëruar të shikojmë me gëzim. Dhe ai thot, pra ne duhet të ruhemi nga qëndrimi i gabuar. Nëse ne nuk kemi qëndrimin e duhur, pra që t'i presim ato me gëzim si puna e Perëndisë në jetën tonë, për të mirën tonë, atëherë sprovat nuk do të kenë rezultatin e dëshiruar çfarë Perëndia synon prej tyre në jetën tonë, dhe ne do të çojmë në fakt sprova dëm. Me do të vuajmë kot. Kështu që si e kemi atë shprehjen në shqip që rruga e shkurtër të nxjerr gjatë. Pra me fjalë tjera ne mund të jemi duke përpjekur të gjejmë rrugë të shkurtra për t'u shmangur vështirësive që ka Perëndia lejuar në jetën tonë, për t'i evituar, për t'i hequr qafat, por në fakt kjo është mënyra e Perëndisë që ai po përdor në fakt për të arritur ne dhe sado që dhe kur ne faktikisht jemi duke u shmangur sprova, çfarë po bëjmë neve është që po shkurtojmë ose jo shkurtojmë, në fakt po zgjasim në sakt procesin e shëndërimit. Pra procesi i shëndërimit jo më po zgjatet akoma më shumë dhe ne po rrim në vend, nuk po rritemi, për shkak se nuk po shikojmë sprovat në mënyrën e duhur. Kështu që pyetja është kur përgjigjemi si duhet ndaj sprovave, pra kur i shikojmë sprovat siç Perëndia ka qëllim për ta në jetën tonë, atëherë ne do të bëhemi çfarë thot Jakobi? Atëherë do të bëhemi të plot, atëherë do të rritemi, atëherë do të jemi të rritur në të gjitha aspektet, ose thot ai që nuk do të kemi asnjë mangësi në jetën tonë të krishterë, pra do jemi të ngritur në gjitha fushat tona. Pra këto janë dy përbërësit e parë kryesor të gëzimit në mes të sprovave. Pra ishte arsyeja që ne fitojmë qëndrueshmërinë, dhe së dyti rezultati që ato kanë në jetën tonë, pra sjellin rritjen tonë shpirtërore, madje rritjen tonë shpirtërore në gjitha fushat. Tani le të ndalemi faktikisht tek përbërësi i tretë në mes të gëzimit në mes të sprovave, kështu që gëzohu në burimet e Perëndisë në mes të sprovave tona të shëmbullojshme. Dhe vjen që Jakobi në vargjet 5 deri në 8 na drejton neve pikërisht te burimet e duhura të Perëndisë që ne të përballemi si duhet, pra në mes të sprovave. Pra pyetja lind menjëherë, pra nëse unë po has vështirësi, pra unë kam vështirësi, pra jam në këtë situatë në cilën unë ndodhem, dhe unë nuk po i shoh dot, me fjalë të tjera, vështirësi çfarë po ndodh në jetën time me atë sy si na thot Perëndia, pra nuk po i shoh me gëzim, pra nuk më pres me gëzim, dhe nuk po shikoj se çfarë Perëndia po bën. Atëherë Jakobi çfarë na thot? Dhe nuk po rritem, Jakobi thot mund të drejtohemi te burimi i dur, me të kërkojmë urtësi Perëndisë të na ndihmojnë edhe të shikojmë ato në mënyrën e duhur. Dhe kjo është pikërisht çfarë Jakobi po na thot në vargjet 5 deri në 8. Kështu që le të shikojmë vargun 5. Fillimin e vargut 5. Le të shikojmë së pari nevoja për urtësi. Dhe shikoni çfarë thot Jakobi. Por nëse ndonjëri nga ju i mungon urtësia, pra çfarë folëm pak më sipër? Ne folëm që ne mund të konsiderojmë me gëzim sprovat dhe madje edhe me falënderim, pra duke falendëruar Perëndin jo për çfarë ne po kalojmë, por çfarë po bën Perëndia përmes tyre, për qëllimin e mirë që Perëndia ka në jetën tonë, apo jo? Por sigurisht që kjo nuk funksionon në mënyrë automatike. Në mënyrë që ne të rritemi, ne duhet të kërkojmë atë urtësi që mund na jap vetëm Perëndia, që të rritemi, pra të shikojmë këto sprova në këtë mënyrë. Çfarë duhet të kuptojmë? Duhet të kuptojmë, thot Jakobi, që ne të gjithë kemi nevojë, thot, për urtësi nga Perëndia. Kemi nevojë për urtësinë e Perëndisë në mes të sprovave. Ne kemi nevojë pra për një urtësi hyjnore. Dhe që për urtësi njerëzore është e pa imagjinueshme. Pra urtësia njerëzore nuk na ndihmon. Kështu që ne kemi nevojë për urtësinë e Perëndisë në mënyrë të tillë pra që të shohim sprovat në dritën e fëmia im, edhe thoshte është fëmia im. Edhe Solomoni me urtësinë e tij, atë sigurisht nuk kishte të bënte një test ADN-ja, kështu që duhej përdori urtësia. Edhe Solomoni mbani mend që çfarë tha? Solomoni tha, në rregull, tha, merrni një shpatë, tha, ndajeni këtë fëmijë në dysh, tha, gjysmën jepja njërës, tha, gjysmën jep një tjetrës. Dhe gruaja, që në fakt ishte nëna e vërtetë e fëmijës, tha jo. Më mirë, tha, jepja gruas tjetër. Në dashuria që kishte për fëmijën e. Dhe aty Solomoni kuptoi se kush ishte nëna e vërtetë e fëmijës dhe ja dha fëmijën nënës
vërtet. Tani Jakobi po flet për një farë urtësie të tillë që ne të dimë si të veprojmë dhe të marrim vendime në kohë të vështira apo në çdo situatë, në përputhje me fjalën e Zotit. Në fakt, në fjalët e urta 1:7 edhe 9:10 thuhet, fjala e Zotit është, frika e Zotit është fillimi i urtësisë hyjnore, urtësisë së vërtetë. Sepse njeriu i urtë çfarë dallon? Njeriu i urtë dallon që në çdo gjë që ai bën, gjitha veprimet e tij, ai është përgjegjës përpara Perëndisë dhe duhet i marrë vendimet e tij në një mënyrë që i pëlqen Perëndisë. Ai është krijuar nga Perëndia për ta adhuruar dhe Perëndin dhe për të adhuruar emrin e tij. Kështu që ai që ka frikën e Zotit shkon te burimi i përjetshëm i urtësisë të Perëndisë. Dhe kush është njeriu i urtë me qira fjala sipas Biblës? Njeriu i urtë është ai që thotë që unë jam i urtë, apo njeriu thotë që nuk jam i urtë. Njeriu i urtë sipas Biblës është ai që e dallon dhe e pranon që nuk është i urtë dhe që ka nevojë për urtësinë e Perëndisë zbuluar në fjalën e tij. Kështu që ne në thelb, në çdo kohë, në çdo situatë kemi nevojë për urtësi. Në mënyrë të veçantë mes të vështirësive. Së dyti tani shikojmë kërkesën për urtësi. Si vjen kërkesa për urtësi dhe çfarë thot Jakobi? Pra kërkoj, dhe është në formë urdhërore me qira fjala, nga Perëndia që u jep të gjithëve bujarisht dhe pa qortuar. Pra është një urdhër që na drejton neve tek burimi i urtësisë përjetshme. Ta kërkoj urtësinë thot tek kush? Te Perëndia. Jakobi urdhëron dhe në fakt ai thot të kërkoj është lutja jon përpara Perëndisë, pra edhe lutja është detyra jon e vazhdueshme që përpara Perëndisë që të kërkojmë urtësinë e fjalës së tij. Kjo është në fakt detyrë çdo besimtari. Çdo besimtar ka nevojë për urtësinë e Perëndisë. Fjala e Perëndisë është shkruar në fakt, me fjalë tjera, për të na dhënë neve urtësinë e Perëndisë si ne të jetojmë jetën e përditshme. Ai që nuk lexon fjalën e Perëndisë, në fakt nuk është i urtë. Sepse mendon që është i urtë dhe nuk ka nevojë për urtësinë e Perëndisë, por urtësia e Perëndisë është shkruar për atë që nuk është i urtë. Që përmes urtësisë së saj ne të dimë se si të veprojmë. Dhe një autor thotë kështu: lutja e sjell Perëndin afër me të gjithë burimet e tij. Ai që nuk lutet për urtësi, në fakt është i verbër që nuk ka nevojë për urtësi. Apo jo? Ai njeri ka nevojë faktikisht për urtësi dhe ai duhet të ngul në lutje për urtësi tek Perëndia. Secili prej ne duhet të ngul në lutje për urtësi tek Perëndia. Njeri i urtë, pra thamë edhe një herë, është ai që dallon dhe pranon që ka nevojë për urtësinë e Perëndisë. Pra Jakobi thot, lutoni, kërkoni urtësinë te Perëndia. Që gjejmë pra tek Perëndia që është burimi i vërtet i urtësisë. Për ne si krishterë, urtësia, e thash pak më sipër, nuk do të japem më, urtësia e tij është një shëruar pikërisht në fjalën e tij. Dhe ne e kërkojmë urtësinë e Perëndisë duke studiuar fjalën e tij dhe lutemi njëkohësisht që ai të ndriçojë mendjet tona që ta kapim, ta përvetësojmë urtësinë e tij, që pastaj të dimë të veprojmë në jetën tonë të përditshme, sidomos edhe në mes të sprovave. Pra ne mund t'i lutemi Perëndisë, thot Jakobi, për urtësi, dhe Perëndia thot do të na japë. Dhe vinë re në vargun 5, tani çfarë thot? Ta kërkoj thot nga Perëndia që u jep të gjithëve bujarisht dhe pa qortuar, atij do t'i jepet. Dhe shikoni çfarë mësojmë për Perëndinë me qira fjalën në vargun 5. Mësojmë 4 gjëra të rëndësishme për Perëndinë. Parë, Perëndia është ai që jep. Perëndia ynë është dhënës. Ai ka dhënë gjën më të shtrenjtë. Gjoni 3:19 çfarë thot? Perëndia thot e deshi ai tokën sa do birin e tij. Romakëve 8:32. Çfarë thot? Ai nuk ka kursyer as birin e tij. Perëndia ynë është një perëndi dhënës. Në fakt gjithçka që ne kemi nuk është prej nesh. Nuk është e jona. Gjithçka na është dhënë nga Perëndia dhe ai është një dhënës. Perëndia është një dhënës nga natyra. Vazhdimisht dhënës. Kjo është ideja që po thot
Jakob, ai gjen madhi kënaqësinë të jap. Dhe pra ai Perëndia është që jep, së dyti thotë që Perëndia u jep të gjithëve. Pra Perëndia nuk u jep disa të preferuarve të tij. Pra u jep të gjithë atyre që kërkojnë urtësi. Mjafton të kërkojnë thotë, dhe do t'ju jepet. Pastaj Perëndia thotë që u jep të gjithëve thotë bujarisht. Perëndia ynë është bujar dhe e gjen kënaqësi të dhurojë falas pa asnjë lloj si thush bishti nga mbrapa, siç kemi ne. Dhe gjen kënaqësinë kur fëmijët e tij, bijtë e tij vinë dhe kërkojnë urtësinë, pra ai gjen kënaqësi kur ne shkojmë si një baba i lumtur që thot baba nuk më tregosh se si veproj, ashtu dhe aty në qiellor gjen kënaqësinë kur bijtë e tij afrohen tek ai dhe kërkojnë urtësinë e tij si veprojnë në mënyrë të veçantë në mes të sprovave dhe ai jep për të mirën tonë. Ai jep me gjithë zemrën dhe jep bujarisht. Në fundi ne shikojmë që Perëndia u jep të gjithëve bujarisht dhe thot pa qortuar. Jo vetëm bujar, thot pa edhe pa qortuar. Edhe ne nganjëherë kur dikush vjen tek ne dhe kërkon urtësia, kemi thënë disa herë, e ka bërë disa herë dhe themi, na mërzite. Do ta kam thënë 100 herë, 1 milion herë ta kam thënë të gjithë. Por Perëndia asnjëherë nuk qorton. Asnjëherë nuk qorton. Ai bën kënaqësinë të na dhurojë, vazhdimisht të na dhurojë, sigurisht Perëndia na qorton për mëkatin dhe do që të ndojmë, por ne e vazhdimisht urtësi. Kjo është karakteri i tij, dhurues. Do dhuron pa qortuar kudoherë që ne kërkojmë atij. Sa herë që na ndodh që ne edhe një kërkojmë, për shembull, por ne nuk pranohemi në një mënyrë pa qortueshme. Apo jo. Ne kemi parë nevojën tonë për urtësi, pastaj kemi parë kërkesën për urtësi, tek Perëndia që ai jep, dhe tani shikojmë dhënien e urtësisë, dhe shikojmë në vargjet 5, deri në 8, pjesa 2 të vargut 5-3, tani thotë përgjigja hyjnore. Perëndia çfarë premton? Perëndia premton që do t'u jap çfarë? Urtësi të gjithë atyre që kanë nevojë dhe të gjithë ato që kërkojnë këtë urtësi. Dhe shikoni çfarë thotë. Por nëse ndonjëri nga ju i mungon urtësia, ta kërkojë nga Perëndia që u jep të gjithëve bujarisht dhe pa qortuar, e atij thotë do t'i jepet. Ai premton që do t'i jap neve çfarë na mungon neve. Pra, mbani mend, Perëndia gjithmonë jep neve çfarë na duhet, çfarë na mungon. E dallojmë? Perëndia gjithmonë jep çfarë ne kemi nevojë, çfarë na mungon neve. Ne jemi thirrur të kërkojmë urtësi dhe jo të dalim nga situata, sepse çfarë dëshiron Perëndia? Perëndia nuk është ai, nuk dëshiron që ne të dalim nga situatat, nga problemet apo rrethanat tona të vështira, sepse është ai që i ka orkestruar këto rrethana dhe ai dëshiron që na jap urtësinë që ne si të jetojmë në mes të sprovave, të qëndrojmë në mes të sprovave dhe duke qëndruar në mes të sprovave ne madje të fitojmë shpërblimin e përjetshëm, bekimin e përjetshëm. Ai na jep urtësi, na jep hir që të qëndrojmë në sprovë dhe ta nderojmë Perëndinë në mes të sprovave, të tregojmë që ai është Perëndia ynë. Pra ai na mëson urtësinë dhe Perëndia është ai që na jep urtësinë në mes të sprovave. Edhe çfarë kërkon Perëndia? Kemi thënë deri tani. Por Perëndia kërkon që ne të përdorim mendjen tonë, të shkojmë te shkrimi i fjalës së Perëndisë, të shkojmë te fjala që është ku gjen të mëshiruar urtësinë e tij dhe të lutemi Perëndisë për urtësi. Kërkojmë edhe urtësi nga trupi i Krishtit. Kërkojmë këshill nga gjithë trupi i Krishtit në mënyrë që të kemi urtësinë e Perëndisë, si të veprojmë në një mënyrë që qëndrojmë mes të sprovave dhe nderojmë Perëndinë, Krijuesin tonë edhe shpëtimtarin tonë. Tu në vargun 5 pra gjejmë këtë premtim të mrekullueshëm të Perëndisë. Premtimin pra të urtësisë. Në mënyrë që të marrim urtësi, thotë Jakobi, ne duhet kërkojmë këtë urtësi dhe Perëndia patjetër që thotë që do na jap këtë urtësi. Kjo na inkurajon pra neve që të lutemi. Dhe çfarëdo që nevojë Perëndia do ta jap. Edhe në fakt këto fjalë që thotë Jakobi jehoj në fakt fjalët e Zotit tonë Jezu Krisht tek Mateu 7:11 që thotë kërkoni dhe do të gjeni, pyesni dhe do të merrni, trofisni dhe do t'ju hapet. Apo jo? Nuk jehoj këto fjalë. Pastaj e njëjta fjalë gjen te Marku 11:23-25 apo Luk 11:9 deri në 13. Por megjithatë, kjo nuk është e gjitha. Pra nevoja për urtësi, kërkesa për urtësi, dhënia e urtësisë
Por shikojmë tani kemi parë për përgjigjen hyjnore, pra që do na jepet, por shikojmë që nuk ndalon këtu. Shikojmë që ka një kusht, ka një kërkesë nga vetë Perëndia që ai vendos në mënyrë që ne të marrim atë çfarë ne kërkojmë, apo jo. Siguria pra që ne do të marrim përgjigje kur ne kërkojmë, kur ne lutemi, nuk duhet ta mendojmë Perëndin si një makinë. Keni parë ato makinat që futen jeton, apo makinat që blen kafe apo blen gjëra ndryshme që fut një monedhë, edhe fut monedhën ti dhe blen çfarë do ti, do kafe, çaj apo pije ndryshme çfarë mund të, po Perëndia nuk është tillë. Fakt ne mendojmë pra sikur Perëndia është një makineri që fusim lekun edhe marrim çfarë dëshirojmë, nuk funksionon ashtu. Premtimi që Perëndia do t'i përgjigjë lutjes tonë për urtësi, pra përmban edhe kërkesa shpirtërore nga ana jonë. Jakobi na tregon për qëndrimin e nevojshëm në lutje, ose për lutje në mënyrë që ne të marrim atë çfarë ne kërkojmë. Edhe e përshkruan në mënyrë të gjallë njeriu që nuk merr faktikisht përgjigjen e lutjes. Le të shikojmë qëndrimin e nevojshëm në vargun 6, fillimi i vargut 6. Jakobi duke shprehur përsëri në mënyrë urdhërore, shikoni, por të kërkoj si në besim pa dëshuar asgjë. Ai na tregon çfarë kërkon Perëndia prej nesh. Çfarë pret Perëndia prej nesh? Që ai të përgjigjë lutjes tonë. Ai thotë çdo besimtar duhet të kërkojë me besim, pa dyshuar thotë për asgjë, ose pa dyshuar asgjë. Ne nuk mund të marrim përgjigje në fakt në lutjet tona nëse ne nuk lutemi pa besim, sepse besimi është thelbi i jetës krishtere, siç thuhet te Hebrejve 11:6. Edhe Jakobi thotë që thelbi i marrjes të dyra që na duan është besimi. Besimi nuk është thjesht që besojmë që Perëndia ekziston me qira fjala sipas Biblës. Besimi nuk është thjesht që ne miratojmë të vërtetat e Biblës, e fjalës së Perëndisë, po këto janë vërteta, ne i pranojmë që janë vërteta, apo thjesht besojmë që janë vërteta, por jemi të përkushtuar ndaj Perëndisë dhe të varemi plotësisht te Perëndia që është zbuluar në birën e tij që ne e gjejmë ose në dokumentuar në fjalën e tij. Besimi pra çfarë bën? Besimi e merr çfarë thotë të vërtetën e fjalët e Perëndisë. Pra kush është Perëndia dhe çfarë i bën? E beson dhe vepron në përputhje me të vërtetën kush është Perëndia dhe në përputhje me të vërtetën e fjalës së tij. Pra ky është besimi. Kur i afrohemi Perëndisë për të marrë diçka, ne afrohemi me besim pra kush është Perëndia, me besim çfarë ai ka bërë gjithashtu, por edhe me besim çfarë? Me besim në të kuptuarin e karakterit të Perëndisë, në të kuptuarit të vullnetit të tij. Çfarë është vullneti i Perëndisë? Pra nuk nisemi kështu verbër thjesht për të marrë, por kemi parasysh kush është Perëndia, kemi parasysh vullnetin e tij, çfarë ai pret prej nesh. Qëllimet e tij. Lutja pra besuese mbahet fort kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë në Krishtin. Qëllimet e tij të përjetshme. Por Jakobi shikoni pak pas në tutje thotë pa dyshuar asgjë. Jakobi çfarë po flet? Po flet për një njeri me dy mendje, qira fjalë. Një njeri me dy drejtimeve. Një njeri thotë i lëkundur midis dy opinioneve, me dëshira personale, pra konkurruese, dëshira të forta brenda tij. Ai kërkon diçka Perëndis, por nuk ndjet rehat çfarë ai ka kërkuar. Tani kërkon një gjë dhe më vonë kërkon thotë diçka tjetër. Ai lutet Perëndis për diçka, por brenda tij në fakt nuk e dëshiron një gjë tillë, në fakt ai dëshiron për diçka tjetër. Brenda vetes ka dëshira pra të ndryshme. Dëshirat e tij të brendshme janë të ndara midis Perëndisë dhe botës. Ai nuk e ka mendjen si tush të ndarë, siç themi ne ndajmë mendjen. Do jesh me Perëndin apo do jesh me botën. Nga një anë thotë që do Perëndin, nga ana tjetër siç thot Jakobi kapitulli 4, vargu 2 deri 3 dhe 4, nga ana tjetër ai thotë do botën. Është po ai Jakobi thotë që duash botën është armiqësimi me Perëndin. Ai do që të përkushtohet Perëndis, por është të përkushtuar edhe ndaj botës. Pra në fjalë është një njeri ndar. Nga një anë thotë që i beson Perëndis, por nga ana tjetër i beson edhe botës. Nga një anë thotë që çfarë thotë Perëndia është e vërtetë, nga një tjetër thotë që çfarë thotë bota është e vërtetë. Është një njeri i pavendosur, nuk e ka ndar mendjen. Do të ndjek çfarë thotë Perëndia, por nga ana tjetër do të ndjek edhe çfarë thotë bota. Nga një anë i kërkon diçka Perëndis, por nga ana tjetër kërkon diçka tjetër. Po në zemër ka diçka tjetër. Është i pavendosur dhe nuk është i gatshëm të lëshojë të gjithë peshën e besimit, i besojë me të vërtetë Perëndia, se çfarë thotë Perëndia është e vërtetë dhe ta shikosh diçka me syrin e Perëndis.
dhe veproj sipas fjalës së tij. Ai nuk është i përkushtuar ndaj Perëndisë dhe nuk është i përkushtuar ndaj fjalës së tij. Në fakt ai është i përkushtuar vetëm ndaj vetes së tij. Do të shikojmë pak më vonë. Pra ky është njeriu i përkushtuar ndaj vetes që lutet pa besim, njeriu me dyshim. Njeriu që dyshon. Pastaj vjen tek vargu jashtë në tutje, pjesa 2 e vargu 6 dhe vargu 8 thotë karakteri i hedhur poshtë, pra çfarë nuk pranon Perëndia. Jakobi vazhdon të përshkruajë njeriu që dyshon, sepse thot ai që dyshon i ngjet ujë, thot një dallgë deti që tundet e hidhet nga era. Dyshuesi thot si ngjan një dallgë deti që shkon lart e poshtë, para dhe mbrapa. Mendoj se një njeri të tillë në Shqip si mund të gjejmë për shkrimin, si mendon? Në Shqip ne kemi një fjalë tjetër më të bukur, jo më bukur se fjalë Perëndisë sigurisht, por ai shkon nga frynera. Ai është i paqëndrueshëm. Ky njeri thotë që intereson Zoti, por kur pra disa njerëz do thotë intereson Zoti, disa njerëz do thotë nuk intereson Zoti. Ai nuk është i përkushtuar ndaj Zotit, dhe nuk është i përkushtuar ndaj fjalës së tij. Dyshuesi gjithashtu nuk është i përkushtuar ndaj qëllimeve të Perëndisë dhe nuk është i përkushtuar ndaj rrugëve të Perëndisë. E ka mendjen e ndarë. Ndarë, domethënë ka dy mendje në fjalë tjera. Sepse ka ndarë mendjen, si në rrugë do marr. Ai nuk është i përkushtuar në një drejtim të caktuar, por drejtimi i tij ndryshon sipas dëshirave të tij. Një ditë ka to dëshira, një ditë ka dëshira të tjera. Në fjalë tjera, shkon nga frynë era ose nga frynë bota. Urësia nuk vjen, thot Jakobi tek një njeri i tillë. Ai nuk do të marrë urësinë. Sepse ai nuk do urësi, nuk është interesuar për të jetuar për Perëndimin dhe lëvinë e tij, nuk është interesuar për rrugën e Perëndisë. Dyshuesi nuk ka në mendje Perëndin, nuk ka në mendje rrugët e tij, nuk ka në mendje shëndërimin, nuk ka në mendje lavdinë e Perëndisë, por në mendje ka vetëm çfarë ai do. Ai nuk ka përkushtim as ndaj Perëndisë, as ndaj njerëzve të tjerë, por ka përkushtim vetëm ndaj vetes së tij. Urësia hyjnore nuk gjen vend pra edhe një herë thot Jakobi tek një njeri i tillë. Ai nuk do të marrë urësi nga Perëndia. Sepse ai nuk është interesuar të di nga fjala e Perëndisë se si të veprojë edhe çfarë bëj edhe në ligjet e Perëndisë. Vargu 7 Jakobi thotë në tutje, në fakt ai njeri të mos pandesë do të marrë diçka nga Zoti, ose një njeri që mos i shkojë të mbërmend që do të marrë një gjë nga Perëndia. Ai nuk do të marrë çfarë i kërkon Perëndia, çfarë i kërkon Perëndisë. Pastaj në vargun 8 vazhdon me tutje duke përsëritur arsyen, sepse është njeri me dy mendje, i paqëndrueshëm në të gjitha rrugët e tij. Vini re, ai vepron sikur janë dy persona brenda tij, janë dy njerëz brenda tij. Dy personalitete të ndryshme brenda tij, në konflikte vazhdueshme me njëri tjetrin. Njëri është drejtuar nga Perëndia, tjetri është drejtuar nga bota. Njëri beson Perëndisë dhe tjetri nuk i beson. Ai është, siç tha një autor, në një luftë civile ku besimi dhe mosbesimi te Perëndia janë në luftë të vazhdueshme thotë me njëri tjetrin. Njeriu me dy mendje është si njeriu që përshkruan John Bunyan në librin e tij Rruga e Shektarit, Zoti filan me fytyrë thotë në të dy rrugët. Domethënë e ka mendje, domethënë fytyrën e ka edhe këtej. Nuk ka ndonjë të shkëlqyer apo të shkëlqyer. Pra, vazhdimisht është i tillë, dy mendje. Pra, i fjalë tjera edhe njëri Jakobi thotë që nuk e ka ndarë mendjen. Por jo vetëm kaq, Jakobi thotë i paqëndrueshëm thotë në gjithë rrugët e tij. Ai thotë në të gjitha gjërat që bën është i tillë. Ai është një njeri që nuk mbështetesh dot, sepse njerëz të tillë lëvizin sipas erës. Njerëz të tillë lëvizin gjatë gjithë kohës. Çfarë thon tani nuk e thon më vonë, janë njerëz të paqëndrueshëm. Dyshuesi i tillë është në të gjitha fushat e jetës, në çdo aspekt të jetës është dyshues, është i paqëndrueshëm. Ai duke qenë se është i paqëndrueshëm dhe është i lëkundur në besimin e tij te Perëndia, ai është i paqëndrueshëm dhe i palëkundur në të gjitha drejtimet e jetës së tij. Edhe siç thotë një autor, njeriu që nuk ka besim te Perëndia është një njeri që nuk mund të zihet besë. Sepse ai nuk ka besim te Perëndia, mos i zë besë. Nuk i zë besë Perëndisë, nuk i zë besë. Sigurisht në besim te Perëndia nuk është fjala që beson që ekziston Perëndia me çfarë fjalë. Një autor përsëritje të thotë një bukur, ka një lidhje të madhe midis mënyrës se si një person lutet dhe mënyrës se si jeton. Me që vendi i
pushimit të vullnetit tonë, pra vendi pushimit tonë të vullnetit tonë është vullneti i Perëndisë, pra vullneti ynë do të jetë vullneti i Perëndisë. Edhe kjo vjen sot përmes lutjes, një ndarje e tillë, pra një shpërqendrim në qendër do të sjellë një shpërqendrim total sot në të tërë jetën tonë të krishterë. Është pa qëndrueshëm në të gjitha aspektet, është si puna e valës që merr vazhdimisht, vetëm është gjithmonë në lëvizje. Pra në vargjet 5 deri në 3 çfarë po na thotë Jakobi? Po na jep ne një premtim. Premtimi i tij është për fëmijët e tij, për ata që njohin Krishtin. Por çështja është a njohim ne Krishtin, a njohim atë që është dhuruesi ynë, që na jep të premtim. Nëse ju jeni duke kaluar tani vështirësi, nëse jeni duke kaluar një situatë sprove, kërkoni Perëndis urtësi dhe ai do t'ju japë urtësinë sipas nevojës që ju keni, siç ai premton. Mos shiko barin tek shtëpia komshiut që është në jeshin, por shiko që çfarëdo që Perëndia ka lejuar në jetën tënde është për më të mirën tënde dhe për lavdinë e Perëndisë. Pra jeta sipas urtësisë Perëndisë nuk ka të bëjë se sa e lehtë është jeta. Pra edhe një herë, me lejon që të rrezë mendjen, jeta e krishterë nuk ka të bëjë të që të kemi një jetë sa më të lehtë. Pra Jakobi thotë që nuk është kjo jeta e krishterë, pra një jetë sa më lehtë, por si të shohim gjithçka që është duke ndodhur në jetën tonë sipas perspektivës Perëndisë, siç shikojmë në Psalmin 73 apo fundin e Jobit. Pra le të ecim me besim te Perëndia. Në çdo fushë të jetës, në çdo aspekt, ai është duke vepruar. Ai po vepron të gjitha gjërat për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij, për shënderimin tonë. Prandaj, nëse ka fusha që nuk e dini si të veproni, kërkoni urtësinë Perëndisë, dhe ai do t'ju japë. Kjo na çon tek përbërësi 4 në sprovave. Dhe Jakobi thotë dhe vargjet 9 deri në 11, flet për qëndrimin e drejtë ndaj sprovave në mënyrë të veçantë, thotë qëndrimin ndaj situatës kur ne nuk kemi apo kur kemi. Pra qëndrimi ndaj gjërave materiale është një tregues i mirë i gjendjes sonë shpirtërore. Pra kemi parë nevojën për urtësi, por tani kur shikojmë qëndrimin e drejtë në mes të sprovave të shumëllojshme. Le të shikojmë shpejt paragrafin 9. Tani thotë vllai shtresës së ulët të krenohet thotë në lartësimin e tij. Jakobi flet faktikisht për qëndrimin e brendshëm dhe për mënyrën se si ai shprehet nga ana jashtme. Çfarë i thotë faktikisht Jakobi vllait të që ai quan vllait i poshtëm? I shtresës së ulët, nëse mund të në Biblën ku është poshtëm apo vllai i shtresës së ulët. Urdhëron thotë që të krenohet në lartësimin e tij. Por çfarë do thotë kjo? Kur ne përballemi me sprovat e mospasjes, çfarë do thotë Jakobi? Jakobi thotë krenohemi sepse ne jemi faktikisht në një pozitë të lartë. Kur ne nuk kemi shumë, kjo nuk është arsye për të ndjerë të turpëruar apo të ndjerë të përulur, por në fakt ne duhet krenohemi sepse ne kemi një pozitë shumë të lartë krishtere, po ai që ka. Ne nuk duhet të harrojmë që trashëgimia jonë e vërtet nuk është çfarë kemi në këtë botë. Nuk është pasuria e kësaj bote, gjërat e kësaj bote, por trashëgimia jonë e vërtet është pasuria jonë në Krishtin. Prandaj ne krenohemi në gjendjen tonë në Krishtin, që është pasuria jonë e vërtet. Le ti besojmë pra urtësisë së Perëndisë dhe jo urtësisë së botës. Nëse Perëndia ka parë të udhës që ne mos kemi sa të ka një tjetër, le ti besojmë urtësisë së tij. Ne jemi fëmijë të Perëndisë dhe mbajmë mend dhe ne jemi trashëgimtar të Krishtit. Ai që nuk ka shumë mund të përçmohet nga bota, mund të shikohet me përçmim nga bota, mund të ndihet i turpëruar, mund të konsiderohet si askush, një njeri i ulët, një njeri pa vlerë. Por në sytë e Perëndisë, ai ka shumë vlerë. Ai është po aq pozitë të lartë, sepse ai është fëmijë i Perëndisë edhe është trashëgimtar i Krishtit. Dhe ai të shikojë dhe vlerësoj situatën në këtë mënyrë. Pra në dritën e ardhjes faktikisht të Krishtit, kur ne do të marrim trashëgiminë e vërtetë. Ne trashëgimia e vërtetë nuk është kjo botë, kjo jetë. Ne duhet të ecim me anë të besimit dhe jo me anë të parit. Lartësimi i vërtetë i yni është në Krishtin. Çfarë kemi në Krishtin? Çfarë kemi marrë prej Krishtit dhe për shkak të Krishtit? Ne duhet të krenohemi çfarë jemi pra në Krishtin, që jemi pjesëtar familjes së Perëndisë, që jemi bijtë e Perëndisë, jemi trashëgimtarë të Krishtit e gjithë më radhë. Pra le të mbajmë mend pasurinë tonë të vërtetë. Pra ai që nuk ka, thotë le të mbajmë mend sot pasurinë e tij, le të krenohemi në pasurinë tonë të vërtetë që kemi në Krishtin. Por pastaj në vargjet 10 dhe 11 i adresohet të pasurit në qëndrimin pra vllait të pasur. Dhe shikojmë çfarë thotë arsyeja e qëndrimit të tij, ndërsa i pasur në uljen e tij, sepse do të kalojë thotë si lule bari. Vinire ashtu si vllai që nuk ka shumë, thotë nga ana materiale, që duhet harroj
varfërinë e tij, po ashtu edhe i pasuri të harroj gjithë pasurinë e tij toksore, sepse ajo pasuri thotë nuk ka asnjë lloj vlere në të vërtetë. Pasuria e tij vërtet është që ka në Krishtin. Me anë të besimit të dy janë të barabartë. Te kryqi, edhe i pasuri edhe i varfri janë njësoj. Janë në të njëjtin nivel. Urdhërimi për të varfrin është i shkurtër, por urdhërimi për të pasurin është akoma më i gjatë, jep arsye të forta. I pasuri nuk duhet të fokusohet te pasuri toksore, sepse jeta është e shkurtër, thotë dhe si është e pasigurt. Sidomos në këtë kohë që ne po mësojmë se çfarë është më e rëndësishme. Në këtë kohë që ne kemi e qenë të mbyllur, ne kemi parë çfarë janë gjërat më të rëndësishme apo jo. Në fund fare çështja nuk është sa shumë kemi, por varet nga qëndrimi i zemrës. Ne mund mos kemi shumë, dhe ne mund të kemi të njëjtin qëndrim që ka ai i pasuri që ka shumë. Pra ne nuk mund të mos kemi pra shumë, por zemra jonë mund të jetë fokusuar edhe te gjërat e kësaj bote. Prandaj fokusimi duhet të jetë ku? Edhe te varfrit ose edhe te pasurit, te pasuria jonë e vërtet që është në Krishtin. Kjo jetë thotë Jakobi do të kalojë shpejt, ajo është e shkurtër, ajo që do të mbetet më vërtet, ajo çfarë ne kemi bërë për Zotin, ata që bëjnë vullnetin e Perëndisë, ata do të mbeten thotë për jetë. Pasuria vërtet që do të mbetet, pra është përblimi i ynë i përjetshëm që ne do të marrim në Jezu Krishtin kur ai të kthehet dhe ne do të shfaqemi në lavdinë e bijve të Perëndisë. Dhe ai ilustron në vargu 11 duke thënë se dielli u ngrit bashkë me të nxehtit dhe tha u varin, lulja e tij ra dhe bukuria e pamjes së vet u prish. Në vargu 11 shikoni përshkruan jetën, si ajo është dhe na përshkruan jo ashtu siç na duket neve. Apo jo. Në jetën e shikojmë jo si çdo pra janë Jakobi si na thotë. Ne mund të jetojmë sikur kjo jetë është e gjitha, sikur gjithçka varet se çfarë ndodh në këtë jetë. Por ne kemi nevojë për urtësinë e Perëndisë. Pra kemi i varfrit thotë ka për urtësinë e Perëndisë, po edhe i pasuri thotë ka nevojë për urtësinë e Perëndisë. Së dy të shikojnë gjërat me mënyrën e duhur që ne jemi kalimtar, kjo jetë është e shkurtër, ne mund të na hiqet jeta në çdo moment, si ajo lulet e bukura që janë sot, vjen një breshër, vjen një shi, vjen një fortunë, si janë më. Apo jo. Kështu që ajo që mbetet është atë që të bëjmë vullnetin e Perëndisë. Dhe shikoni pastaj ilustrimin që zbaton faktikisht për të pasur. Kështu do të vënitet thotë edhe i pasuri në të gjitha i pasur në rrugtimet ose në marrjet e tij. Edhe çfarë thot Jakobi është në këtë rast? Çfarë thot për pasurin? Ky zbatim pra është një paralajmërim thotë që mbetet për këtë. Ideja është që ne nuk mund të bëjmë shpresat as te kjo jetë, as te gjërat e kësaj bote. Mendja dhe fokusi im thotë ku duhet jetë? Te gjërat e përjetshme. Ne nuk duhet të jetojmë sikur edhe një herë kjo botë është e gjitha. Sigur kjo jetë s'ka më jetë mbas kësaj. Ne duhet përdorim çfarë na ka dhënë Perëndia në këtë kohë për t'i administruar sa më mirë për mbretërinë e Perëndisë dhe për lavdinë e tij, siç thuhet në Mateu 6:33, para se gjithë të kërkoni mbretërinë e tij dhe drejtësinë e tij, dhe gjithë gjërat që ju kërkoni thotë do t'ju jep si shpesë që keni nevojë. Apo i para Gjonit 2:15 dhe 17 thotë që mos e doni botën as gjërat e kësaj bote, por ai që do të mbetet është ai thotë që do të mbetet Perëndisë. Pra kemi parë vargun 58 burimin e urtësisë, pra përbërësin tjetër të tretë që ka të bëjë me burim për të qenë të gëzuar në mes të prova, pra kemi nevojë për urtësinë e Perëndisë, pastaj kemi parë që gëzimi e drejtë në mes të prova të shëndlojshme për vllajën e shtresës ulët dhe vllajën e shtresës së lartë, dhe pastaj në fund fare do ta mbyllim me vargun 12 shumë shkurt. Jakobi thotë, luma e njeriu që qëndron sprovës, pra gëzon shpërblimin e sprovës së durimit. Pra vini re bekimin e durimit. Ai thotë luma ai që qëndron sprovës që nuk përpiqet të shpëtojë sprovës. Pra kush është i bekuar? Ai që i qëndron sprovës dhe nuk përpiqet të shmangë, të gjejë rrugë të shkurtra. Pra ne mund të zgjedhim faktikisht rrugë dredha, mund të zgjedhim rrugë të shkurtra, por në fakt do të na nxjerrë neve shumë gjatë. Pra ne duhet të ndjekim rrugën e Zotit, rrugën e shpëtimtarit tonë, Jezu Krishtit, i cili për ne vuajti dhe ai u lartësua thuhet librin në vendit më të lartë që përpara atij do të dymizohet çdo krijesë, do të thejë që ai është Zot për lavdinë e Perëndisë. Pra rënja në sprova të ndryshme mund të konsiderohet në një gëzim i pasur. Pra ne mund të kemi këtë gëzim kur ne i durojmë provat në mënyrë efektive,
dhe marrim rezultatin e dëshuar, por jo vetëm kaq, çfarë? Sprovat faktikisht na japin atë bekim të përjetshëm shpërblimin e sprovave që mbas durimit që ne kemi bërë si ndjekës të Krishtit. I bekuar pra i lumtur është ai thotë që qëndron sprovës sesa ai që u bën bisht atyre. Pra ne mund përjetojmë gëzimin e Zotit edhe në mes të kujt, të situata të vështira, por gëzimin e plot kur do ta përjetojmë në mbretërinë e Tij. Gjithatë gëzimi nuk varet nga çfarë? Nuk varet nga rrethanat, por nga ecja jonë e bindjes ndaj fjalës së Tij, dhe arsyeja pse ne nuk e përjetojmë gëzimin e Perëndisë në mes të situatave të vështira, nuk është nga situatat të vështira në çfarë fjalë, se gëzimi nuk varet nga rrethanat të vështira. Është çështja është ai duke ecur në bindje ndaj fjalës së Perëndisë, por shikojmë perspektivën e gjërave sipas perspektivës së Perëndisë. Kështu që kur ne marrim vendimet e duhura sipas urtësisë së Perëndisë dhe veprojmë sipas urtësisë së Perëndisë, ne do të përjetojmë gëzimin e Perëndisë tani dhe gëzimin e Perëndisë për gjithmonë. Çfarë thotë Jezusi në fakt në Gjoni 13? Lum ju thotë që i dini këto gjëra, apo lum ju thotë që i bëni këto gjëra? Bekuar janë ato që i bëjnë këto gjëra. Gëzimi nuk qëndron pra të një jetë pa probleme, pa të lashë dhe pa vështirësi, por qëndron që në mes të hirit Perëndisë në të qëndrojmë, të marrim rezultatin e dëshuar, të rritemi dhe përmes urtësisë Perëndisë, duke i parë vetëm rrugën e Perëndisë dhe në qëndrueshmërinë që ne kemi, ne të marrim shpërblimin e përjetshëm. Ne folin qëndrojmë nuk e ka fjalën që ne nuk dëshirojmë asnjëherë, që nuk dëshirojmë asnjëherë, por e ka fjalën që ne nuk heqim dorë, nuk dorëzohemi. Sprovat janë hartuar për ta forcuar besimin tonë dhe rritemi në marrëdhënie me Perëndin, por ne bien, mund të mos qëndrojmë në moment, por tendohem, por ideja është i vazhdueshmërisë që ne nuk heqim dorë. Problemet dhe vështirësitë janë pjesë normale e jetës së krishterëve dhe ne duhet të qëndrojmë në mes tyre që të marrim rezultatin e dëshiruar dhe të marrim shpërblimin e përjetshëm. Dhe në fund shpërblimi i durimit, sepse duke i dalë aprovuar do të marrë thot kurorën e jetës të cilën Perëndia u premtoi atyre thotë që e duan atë. Pra ne do të marrim shpërblimin kur të mbarojë koha, dhe cila është ai thotë, cila është kjo kohë, duke dalë aprovuar është një shprehje në fakt që përdorej për monedat dhe për metalet për dalluar nëse ishin të vërteta. Pra sprovat dhe vështirësitë që ne i presim me gëzim dhe që ne rritemi përmes tyre dhe përmes urtësisë Perëndisë dhe qëndrojmë përmes tyre, na provojnë edhe që besimi ynë është i vërtetë. Dhe çdo sprovë që ne kalojmë si besimtar është një provë e besnikërisë tonë ndaj Perëndisë dhe kontribon në aprovimin tonë të karakterit tonë dhe besimit tonë si besimtar. Dhe vargu 12 do të marrë kurorën e jetës që kanë ecur me besim dhe bindje në Zotin, ata do të marrin të kurorën e jetës kur në ardhmën e dytë të Jezu Krishtit. Ai nuk po thotë që ai që duron do të fitojë jetën e përjetshme, sepse jeta e përjetshme mbajmë që është siguruar nga Zoti Jezu Krisht përmes besimit në Jezu Kristin ne marrim jetën e përjetshme. Pra Jezusi është ai që ka vdekur në kryq dhe përmes besimit ne marrim jetën e përjetshme. Jeta e përjetshme pra nuk fitet dhe nuk arrihet përmes bindjes. Jeta e përjetshme nuk arrihet përmes veprave. Jeta e përjetshme është dhuratë në Zotin tonë Jezu Krisht, siç thuhet Efesianëve që ne dimë tani 2:8-9. Në ditën e shpërblimit, pra besimtari që është aprovuar, që ka ecur në mes të vështirësive, ka qëndruar në mes të vështirësive, do të marrë të kurorën e jetës që do thotë të shijojë plotësisht jetën e përjetshme, në bekimin e plot të përjetshëm në lavdinë e Perëndisë dhe me Perëndinë në përjetësi. Ky është shpërblimi i favorit të Perëndisë ndaj atyre që kanë dëshmuar me karakterin e tyre që i përkasin kësaj jete, që aprovohen në këtë jetë, që e kalojnë provën, pra që ecën në këtë mënyrë. Edhe në fakt do të jetë një që do të jepet të gjithë atyre që Jezusi si do të thotë në fund fare, të lumt shërbëtori i mirë dhe besnik. Kjo kurorë do të jepet atyre. Jakobi po flet për një kurorë të gjallë, një kurorë të paprishme, jo një kurorë të kësaj jete. Jakobi shton se kjo kurorë është premtuar nga Perëndia, është premtimi i gjithë fjalës Perëndisë, është premtimi në fakt i Ungjillit, i lavdisë që do të shfaqet në vitin e Perëndisë. Në fund fare cilëson për kë është premtuar kurora e jetës, të cilën Perëndia premtoi thotë gjithë atyre që duan atë. Njeriu i bekuar kush është? Ai që do Perëndin dhe ecë në bindje ndaj fjalës së tij. Kjo është një mënyrë tjetër që Bibla në fakt referohet besimtarëve si ata që duan Perëndin. Por edhe një herë, dashuria për Perëndin është rezultati i besimit tonë tek Perëndia
dhe në vetvete dashuria prodhon bindje ndaj Perëndisë, siç thot Zoti Jezusi Krisht te Gjoni 14:15 para Gjoni 2 Gjoni 5:3, që nëse më doni mua, thot Platoni, u bëni e mia. Pra ne I bindemi Perëndisë nga dashuria për Jezusin, nga mirënjohja që kemi për Jezusin, nga çfarë ai ka bërë për ne, por jo që të fitojmë jetën e përjetshme, sepse ai na jep jetën e përjetshme. Apo jo? Premtimi kuror së jetës edhe një nuk fitohet, po merret sepse është dhuratë e lartë, falas, dhuratë e madhe, falas e Perëndisë për ata që e duan me të vërtetë atë. Por jo sepse e duan. Bindja që motivohet nga dëshira për të marrë një shpërblim është e kundërta e jetës së vërtetë krishtere. Jeta e krishtere nuk jeton për shpërblim. Jeta e krishtere është që ne jemi shpërblyer, jemi bekuar tash me Jezusin Krisht dhe nuk jetojmë për të shpërblyer, por jetojmë për Perëndimin dhe për lavdinë e Tij, nga mirënjohja dhe nga dashuria për Jezusin Krishtin. Shpërblimet që Perëndia premton ndaj atyre që e duan, atë janë një natyrë të tillë, edhe një herë që nuk mbështetet tek shpërblimi që merr, por nga dashuria për Zotin dhe për lavdinë e Tij. Pra nuk është dashuri egoiste për të marrë për veten e Tij. Pra çfarë kemi parë sot? Kemi parë 5 përbërës kryesor të gëzimit në mes të sprovave. Pra gëzohu në mes të sprovave të shumëllojshme, pse? Sepse sprovat sjellin qëndrueshmëri, thot Jakobi, sepse kjo bëhet të mundur që ne të rritemi si krishterë, të rritemi në gjitha aspektet e jetës tonë krishtere, sepse Perëndia premton të na jap urtësi në mes të sprovave, ne kemi një burim të mrekullueshëm, pastaj sepse në qëndrimin e drejtë do të marrim çfarë Perëndia premton që do na jap çfarë ne kemi nevojë dhe le të gëzohemi në shpërblimet e sprovave të tanishme dhe të kurorës së jetës së përjetshme. Merrni pra çfarë Zoti ka folur sot përmes fjalës së Tij, për të fushë që Zoti ka folur, pra le të marrim atë fushë dhe le të kërkojmë Zotit që të na mësojë më shumë në atë fushë, të mësojmë se si duhet të ndryshojmë, të pendohemi dhe të ecim pranë në këtë fushë të jetës të ditës së bashku. Pa dashur ne falenderojmë ty për fjalën tënde, falenderoj Zot që është e mrekullueshme dhe falenderoj që na flet përmes saj vazhdimisht, falenderoj që fuqësia jote e përjetshme për ne vitet tu, të na mësoni përmes saj që të jetojmë një jetë urtë. Falenderoj Zot për fjalën tënde, falenderoj në shmot Krishtit. Amen. Sepse për ata që e duan Perëndin, për ata që janë thirrur sipas përkthimit të Tij, sipas vullnetit të Tij, të gjitha gjërat bashkëpunojnë për mirë. Po romave e kemi parë edhe këtë në një predikim të veçantë. Dhe si të veprojmë, pra të gjitha gjërat bashkëpunojnë për mirë, edhe të gjitha gjërat përfshin edhe sprova. Si të veprojmë në mes sprova kemi si përmbledhje shumë mirë në fjalën e Zotit. Dhe është edhe një himn I cili na ndihmon ne se çfarë është një përgjigje për mbledhjet vërteta që ne kemi dëgjuar, ju ftoj që të ngrihen ndërkohë, se nuk do të kemi frikë sepse Perëndia është besnik, është me neve në mes të sprovave, se ku duhet vrapojmë, se çfarë gjejmë tek urtësia e Tij, edhe se këto sprova janë të përkohshme. Do të thënë, e ardhmja do të jetë ndryshe. Sprovat do të mbarojnë një ditë, që çka do të jetë e re, do të jemi përjetë me Perëndin. Lavdi qoftë Atij. Le ta këndojmë së bashku. Për të mbesja besim që më
sepse ai është i përfshirë pra në mes të provave Perëndia është prezent. Edhe të tre personat e Trinisë në fakt janë të përfshirë, ashtu siç vargu na kujton hiri i Zotit tonë, Jezu Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e frymës së shenjtë janë të përfshirë edhe në mes të provave. Ato janë me ne çdo ditë. Pra ne mund t'i zëmë